Një video të pësuar në logarinë e ti në Facebook i ka përmendur disa nga ato që ai i quajti si skandale të qeveris. Ai thase në këtë periud kohore është në natyra mashtruese e kurtit dhe kabinetit të ti. Tri vjetë degradim, korupcion, nepotizm. Tri vjetë këtë qeverisi, izolim, e frikë. Tri vjetë mashtrim, ka shkruar Krasniqi. Kreu i PDK-s duke përmendur zgjedhet, ka thënë se në nëshkrimet e subjektit që drejton, jenë gati. Andaj ka thënë, shkurt, kurtit, qohu shkojmë në zgjedhe me njerë nëse ke guzim. Komisioni qëndrori zgjedeve ka